Vaji I palmës është bërë më I kushtueshëm ndër katër vajrat më të përdorur për ushqim për të parën herë, ndërkohë që blerësit po sigurojnë zëvendësimet të dërgesave të vajit të Lulediellit nga rajoni I detit të zi, ku ka ndër prerje si pasojë e sulmit të rus. Rritja e madhe e vajit të palmës krahasuar me vajrat rival mund të godas konsumatorin e ndjeshëm nga çmimet në Azi dhe Afrikë, që po përballet me rritjet e kosteve ushqimore dhe të karburantit. Vaji I palmës po ofrohet në 1925 dollar për tonë në Indi për dërgesat e muajit mars, krahasuar me 1865 dollar për vajin e sojës. Ndërkohë, vaji I Lulediellit nuk po ofrohet për shkak se portet janë mbyllur prej luftës në Ukrainë. Nga deti I zi kalojnë 76% e eksporteve botërore të vajit të Lulediellit. Sipas tregtarëve në Mumbai, rafineritë europiane dhe aziatike kanë rritur blerjet e vajit të palmës për të zëvendësuar vajin e Lulediellit, si dhe kanë opsionin e blerjes së vajit të sojës. Kjo e fundit kërkon më shumë kohë që të mbërrinë Azi krahasuar me vajin e palmës. Prodhimi I sojës në Argentinë, Brazil dhe Paraguay pritet të bjerë për shkak të motit të thatë. Blerësit e ndjeshëm ndaj çmimit në Azi varen nga vaji I palmës për shkak të kostove të ulta dhe periudha shpejtë të dërgimit, por tashmë duhet të paguajnë 50 dollar më shumë për tonë krahasuar me vajin e sojës dhe të Lulediellit.